dhe për hir të Zotit tënd, agjero. Dije, o agjerues, se çdo adhurim duhet të plotësoj dy kushte që të pranohet tek Allahu i lartësuar. Kushti i parë, të jeti sinqert vetëm për Allahun e madhëruar dhe të mos mbaj syfaqësi kërkimin e famës apo shirk, siç tregohet në fjalën e Allahut të lartësuar. Vërtet, ai që i përulet, dorëzohet Allahut edhe bën vepra të mira, do ta ketë shpërblimin tek Zoti i tij. Për të tillët nuk do të ketë frikë e as do të pikëllohen. Fjala e tij, ai që i përulet, dorëzohet Allahut, do më thonë e bën punën e ti me sinceritet, vetëm për Allahun e lartësuar, larg nga shirku, bidati edhe nga çdo gjë që e cënon dhe e mangëson veprën e mirë, apo që e asgjëson atë. Kushti i dytë, të jetë sakt në përputhjet me sunetin e dërguarit Allahut sallallahu alaihi wasallam, bazuar po në fjalën e ti, dhe bën vepra të mira, do më thonë pasues i dërguarit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ai nuk e adhuron Allahun vetëm se me atë që ka ligjësuar ky i dërguar sallallahu alaihi wasallam. Ajo gjë që nuk e ka ligjësuar i dërguari sallallahu alaihi wasallam, ajo është e refuzuar. Dije, o agjerues, se muslimani për çdo vepër që punon synon shpërblimin. E përderisa ai synon të fitojë shpërblimin nga Allahu, atëherë le ti përmbush këto dy kushte gjatë kryerjes së veprës. Të jeti sinqert vetëm për fytyrën e Allahut larg syfaqësisë, famës edhe shirkut, dhe të jetë e sakt në përputhje me sunetin e dërguarit Allahut sallallahu alaihi wasallam pa bidate dhe shpikje. Kjo nuk arrihet ndryshe, por vetëm se duke mësuar akiden, besimin e sakt dhe sunetin profetik, në mënyrë që njeriu në veprën e tij të jeti sinqert për Allahun dhe pasuesi dërguarit sallallahu alaihi wasallam. Në të kundër vepra e ti, shëndrohet në pluhur e hi, si shthot Allahu i lartësuar. Dhe ne, do të qasemi veprave që kanë bërë ata, dhe do t'i shëndrojmë në pluhur e hi. Sa për ata që nuk besojnë, veprat e tyre janë si mirajin në shkretë tjere, e të cilën i eqshmi e kujton për uj, por kur arrin të ka i vënd, nuk gjen asgjë. Aty do t'hasë në dënimin e Allahut, i cili ja paguan llogarinë e tij të plot, se Allahu është i shpejt në llogari. I dërguari Allahut alayhi salam ka thënë: kur të ndodh dita e kiametit, një zë do të thërras duke thënë: cilido që e ka vepruar një vepër për dikë tjetër veç Allahut, le ta kërkoj shpërblimin asaj vepre tek ai për të cilin e ka vepruar. Nisur nga kjo, besimtari e ka për detyrë të agjërojë me besim edhe me shpresë në shpërblimin e Allahut, e të mos agjeroj për sy të njerëzve, e për të lavdëruar nga ata, e as për të ndjekur verbërisht ata, apo për të pasuar antarët e familjes së vet, apo banorët e vendit ku jeton. Përkundrazi, ajo çfarë nxit për agjerim, duhet të jetë besimi se Allahu ja ka bërë obligim agjerimin dhe shpresa në shpërblimin tek Zoti i vet.